Do të shkojmë tani në një lidhje të drejtë për drejtë me Skype nga Mitrovica e Veriut me gazetaren Donika Sherifi. Donika, të përshëndes. Përshëndet edhe për ju në studio, ndodhemi këto në pjesën veriore të Mitrovicës, ku gjatë ditës Radio Televizioni i Kosovës ka pasur disa ekipe për të informuar qytetarët për zhvillimet që po ndodhin në këtë pjesë. Edhe sot kanë vazhduar dorëheqjet e dorëzimit detyrës nga pjesëtarët serb të policisë së Kosovës, ku sipas statistikave të policisë së Kosovës, deri sot detyrën e tyre e kanë dorëzuar diku 578 zyrtar policor të nacionalitetit serb. Ndërkohë kryeministri Albin Kurti sot gjatë ditës ka thënë se nuk ka nevojë që askush të friksohet dhe të bie prej e ndikimeve politike që vijen nga Serbia, derisa gjatë ditës, qysh në orët e para të mëngjesit, 10 deputetët e listës serbe, deputetë të Kuvendit të Republikës së Kosovës, kanë dhënë dorëheqje të parevokueshme nga mandati i tyre, nga ky legjislacion. Kryetari i Kuvendit të Kosovës ka thënë se këto dorëheqje të deputetëve, sikurse edhe ato të pjesëtarëve të policisë së Kosovës, po ashtu edhe të kryetarëve të katër komunave veriore, janë të ndikuara nga Beogradi dhe se nuk do të duhej të ishin të tilla. Pas të mandatin nga 10 deputetët e listës sërbe, kryetari i kuvendit Glauko Njusa ka thënë se do t'i drejtohet presidentës dhe pastaj ajo si pas ligjeve të Republikës e Kosovës do t'i drejtohet Komisioni Qëndror Zgjedhor, i cili pastaj do të dërgoj listën me emrat e personave që do të zëvendësojnë 10 deputetët e listës sërbe. Dhe kjo procedur do të përsëritet vazhdimisht derisa të arrijet një të vendosë se kush do t'jenë 10 deputetet që do të zëvendësojnë ata që janë larguar. Ndërkohë që në veri kanë vazhduar edhe sot dorëheqjet e pjesëtarëve të policisë sërbe, disa prej tyre kanë dorëzuar edhe armët, dhe ndërsa të tjerët kanë vazhduar të dorëzojnë edhe uniformat dhe të sjellin në përstacione dorëheqjet nga pjesëtarët e policisë së Kosovës, kjo pasi që ditë më parë është suspenduar nga puna drejtori i policisë në veri, i cili vendimi i cili erdhi pasi ai kishte kundërshtuar që të shqiptoj masat e qortimit për qytetarët sërbë që nuk i kanë konvertuar targën nga ato ilegale në të Republikës së Kosovës. Vendim këj qeverisë së Kosovës, i cili ka hyrë në fuqin nga 1 nëntori e do të vlejë deri me 21 nëntor. Ndërkohë dhe qytetarët sërbë vazhdimisht kanë përsëritur se nuk do t'i konvertojnë targën nga ato ilegale në të Republikës së Kosovës dhe se do t'i mbajnë ato të cilat aktualisht i kanë e që për ta janë legale.